Guaratis nga Burgu në 2011 arrestohet 45 vjeçari shqiptar në Greqi, jashtë u fshe për 13 vite. Një 45 vjeçar shqiptar është arrestuar të shtunën në Elefsin, i cili ishte në kërkim që prej vitit 2011 pasi ishte arratisur nga Burgu i Malandrinon sipas mediave greke. 45 vjeçari u arrestua pas një operacioni të kryer nga Departamenti i Kërkimeve në Drejtorinë e Sigurisë Atik pas një hetimi dhe vlerësimi të informacionit. Shqiptari mbante dokumenta me të dhëna identifikimi të ndryshme, por gjurmët e gishtave konfirmonin se ai është i kërkuari. 45 vjeçari kishte dy dënime në pritje me 14 vite burg dhe 3 urdhër areste për antarësim në një organizatë kriminale me bashkombas të tij, të cilët kryenin grabitje vjedhje të rënda në zonat të ndryshme të Atikës dhe në një rast tentativ rasje në kontekstin e një grabitje.